Mirëmëngjes, jemi përsërisë bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt tre shëgimtarët të përndjekurit, një muaj afat për dëmsh përblimin. Brenda një muaji duhet që tre shëgimtarët e të përndjekurve të plotësojnë dokumentet për të marrë dëmsh përblimin. Gazeta boton emrat e përfituesve të këstit të tretë dhe procedurat. Zgjedhjet 2021. Mesazhet e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse doni ndryshim, votoni ndryshimin. Nëse doni kriminal, votoni për kriminal. Juri Kim flet për 25 prillin dhe reformën në drejtësi. Është koha për të vendosur se çfarë vendi do të jetë Shqipëria. Fushata, Basha flet për integrimin në Bashkimin Evropian dhe rritje të pagave. Rama premton lek si Xheferi. Letërsia, Enveri, zgjedhjet dhe ndikimi turk. Kadare, përpjekja për të qenë pjesë e Europës në nderon. Shkrimtari i madh nuk besoj se ka pasur në një qarje kolektive për Enver Hoxhën. Dy në kërkim, luft në Mamurës, por është polici që plagos dy kolegët dhe qytetarin. Konflikti, vëllezit vrasin fqinjin për një tub uji. Pakt për vaksina ruse, nis aplikimi për 60 vjeçarët, sekret kontrata. Një opinion nga Gens Burimi mban titullin Mungesa e figurave dhe alternativave të reja, karakteristikat e kësaj fushate. Nga Valbona Zeneli, plani italian i rikthimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, skandali me të dhënat, Basha, nuk ka marifet që shpëton Ramën. Databezi Partisë Socialiste, kryetari Partisë Demokratike, administratës, pas 25 prillit do trajtoheni me dinjitet. Komisioneri për mbrojtje në të dhënave personale, hetim përdorimit të dhënave private nga partitë politike, struktura e posaçme antikorrupsion, letër i Elbenias dhe Partisë Socialiste, na jepni databazet. Juri Kim, nëse doni kriminal, votoni për kriminal. Nëse doni ndryshim, votoni ndryshim. Ju ka ardhur në majtë hundës nga korrupsioni, tregojni me votë që e keni seriozisht. Ambasadorja Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 25 prilli është momenti. Rama, programi i Partisë Demokratike si firmat piramidale. Jemi këtu jo për të ikur, po për të vazhduar. Ne mbajmë premtimet. Kryeministri, lufta për reformën në drejtësi nuk do jetë e lehtë. Presidenti, ballafaqohemi para vlonjatëve. Meta, ja kush e drejton grupin kriminal në Vlorë. Nga ndryshim Kulla, bëtojt opinioni ditës me titull Përgjigje dhe sfide pa autorizuar nga unë për mundësin Bujar Leskaj drejtuar të mundurit Edi Rama. Nga doktor Jorgji Kote, në 50 vjetorin e diplomacisë ping-pongut. Ngjarja në Mamurës, patrulla përplas me 4 persona, plagosen 2 efektiv dhe një nga autorët. Fletmjekja në Gjermani, doktor Dolenberg, politizimi shëndetësisë dhe i vaksinimit në Shqipëri tepër i theksuar. Intervista Ismail Kadare, letërsia dhe diktatura kanë mision të shkatrojnë njëra tjetrën. Agjencia Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën, emrat, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Shqipëria është vendi i shqiponjave. Demokracia do triumfoj në 25 prill. Presidenti Ilir Meta nga Vlora, do të jem në Vlorë deri më 26 prill, sepse Vlora është e kërcënuar nga një tërmetësja i Dibrës, pra nga prekja dhe vjedhja e votave. Ka një skenar mafioz me tentativa të fëlliqure të poshtra, por që do marim përgjigje në merituar. Humbje në zgjedheve ka pranuar Edi Rama që në shkeljet e marveshje së 5 qershorit. Ka dy institucione që nuk tunden, populli dhe presidenti Republikës. Mbrojtja e dhejot është detyrë mbi detyrat dhe ky slogan nuk vjetrohet kur. Kur më nuk do lejoj rikthimin në diktaturë. Çdo gjë mund të bëhet kurban në Shqipëri, po kur demokracia? Lëvizja Socialiste për Integrim në Vlorë do të marrë 3 mandate. Flasin deputetet e ardhshme të Vlorës. Griseida Myslimi, Lëvizja Socialiste për Integrim do të jetë zëri i rinisë që duan ndryshim. Vlora do të jetë fundi politik i Edi Ramës. Angela Shenaj, rilindja e Ramës i solli Vlorës shpopullim. Rritje të krimit, rënim të ekonomisë. 25 prilli është dita e triumfit të rinisë vlonjate. Unioni Europian i pilotëve, jemi të zhgënjur që kontrollorët në rinës janë të burgosur dhe të shqetësuar që janë sjellë të huaj. Kryetari Partisë Demokratike, Lulzim Basha,
do të hapim negociatat me Bashkimin Evropian në 100 ditët e para të mandatit. Qeveria e re do të ketë fytyrën e të rinjve. Shemsi Prensi, kandidati Lëvizjes Socialiste për Integrim në Durrës, garantoi se do sfidojë Edi Ramën në Durrës sepse ne tregojmë që e mbajmë fjalën e dhënë shqiptarëve. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, nëse doni ndryshimin, votoni në 25 prill ndryshimin. Mos shisni votën, mos shisni të ardhmen e fëmijëve tuaj. Shqipëria vlen më shumë. Përpjekja për të bler një vot është krim dhe politikanët që tentojnë ta bëjnë këtë i cilësoj kriminal. Shpresoj që prokurorët ta marrin seriozisht këtë detyrë. Një opinion nga profesor doktorja Sheref Ymeri mban titullin Mjerimi i shkrimtarit në shërbim të politikës. Nga Perte Feleka, refleksione për shkrimin Edhe unë jam çam. Sociale, milionat e euro të rendërtimit shkojnë për fasada, lyerje muresh. Qeverisja e rilindjes me borxhin më të madh. Inceneratorët përlajnë shumicën e buxhetit për 2020-ën. Lindjes zbresin në nivelin më të ulët që prej 1990-ës. Monika Kryemadhi, kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim. Me 25 prill, uragani i votave për ndryshim shkul një herë më rilindjen nga Shqipëria. Lëvizja Socialiste për Integrim në qeverisje garanton punësim të mirë paguar, arsim cilësor, taksa të ulta, konkurrencë të ndershme në tregun e punës. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që veçon titujt Oligarku Gjergj Luca glabëron edhe 14 km katrore det. Patronazhistët detyrojnë gjimnazistët të praktisin mësimin. Kostanj Dishnica, pse Korça ma vuri emrin Koçi i diktatorit. Rëfehet këngëtarja Syarta, ja cilët janë të pathënat e artit tim. Jeta plot peripeci e Zef Malës, komunistit ideal të Shkodrës. Hysen Tabaku, Shefit Mesiti, biri denj i Gramshit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, selia e Partisë Socialiste përgjon qytetarët si sigurimi i shtetit. Në Tiranë, Partia Socialiste ka marrë të dhënat personale, numër identiteti, numër telefoni, adresë banimi dhe vendin e punës të paktën 920.000 qytetarëve, nga mosha 18 vjeç deri në 99 vjeç. Këto të dhëna përpunohen në zyrat elektorale të Partisë Socialiste, dhe çdo qytetar klasifikohet si votues i bindur i Partisë Socialiste, i pasigurt apo si votues i opozitës. Kjo është metodë fashiste, pasi nuk mund të marrësh të dhënat personale të qytetarit dhe t'i përdorësh për presion politik apo për t'i thënë nesër se ti ishe me opozitën dhe nuk ka punë për ty. Në bazën e të dhënave sekrete, në rilindje figurojnë të gjithë qytetarët e Tiranës, duke nisur nga intelektual, artist, gazetar, punonjësit e administratës, prokuror, polic, qyqtar, prokurorët e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe deri te kreu i shërbimit informativ shtetëror, të cilët ndiqen e survejohen nga patronazhisti i çdo bloku pallatesh. Struktura e posaçme antikorrupsion ka shansin dhe rastin për t'i treguar publiku se sa i pavarur mbetet nga qeveria. Në çdo vend normal demokratik do kishte rënë qeveria dhe arrestimet nga prokuroria do ishin kryelajm dite. Për parim Spahiu shpalos planin e LSI-s, në Kamës do të ndërtojmë një spital dinjitoz. Nxjerrja e dhënave nga Elbenia, Lulzim Basha, Edi Ramën nuk ka marifet që e shpëton. Nga Andi Bushati bëtojtë analiza të gjithë fajin patronazhistëve. Kreu i Partisë Republikane Mediu, Rama ofendon shqiptarët, përdorën e votën për të ndryshuar të ardhmen. Kreu i shtetit, betimi presidentit Meta, kur më nuk do lejoj rikëthimin në diktaturë. Kandidati i LSI-s Shaqiri denoncon krimin zgjedhor në Durrës. Zyrtarët e Partisë Socialiste të bëhen gati për të përballur me ligjin pas 25 prillit. Takimi, Lëvizja Socialiste për Integrim informon ambasadorin Zingraf për shkeljet e qeverisë dhe bashkisë gjatë procesit zgjedhor në Durrës. Nënkryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, Vlora e ka vendosur që do të votoj vetëm vajzat e saj. Fushata në Gjirokastër, Tavo, 25 prilli, dita e drejtësisë kundër varfërisë dhe keqeverisjes. Kandidati Lëvizjes Socialiste për Integrim në Berat, Maliqi, LSI shkon e sigurt drejt tre mandateve në Berat. Fushata në Tiranë, Mesila Doda, është vendosur diktatura. Qytetarët po kërcënohen për të mos marrë pjesë në takimet e opozitës. Historiku është rubrika ku vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vitet gazetës Koha Jon. Sot botohen shkrimet që së pari janë botuar më 5 djetor të 1999-ës deri më 9 djetor të 1999-ës.
Këto shkrime janë Shaban Murati, keq përdorimi diplomatik i miqësive historike. Profesor Sofokli Lazri, çlirimi nga ndjenja e fajit për të kaluarën. Arjon Sulo, këngëtari Lucio Dalla në Pallatin e Kongreseve. Roland Qafoku, udhëtim në qelit e burgut të ndërtuar nga Medzogu, vendi ku kanë vuajtur dënimet Koçizoze, Kozmanushi e të tjerë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita në faqen e parë sjell titujt Mungon Kurajo, intervistë e Yuri Kim, struktura e posaçme antikorrupsion, investimi do t'ja vlej, por tani është momenti i vështirë. Kriminalët në lista, fakti që vjen në dasmën e vajzës tënde nuk do të thotë që është njeri i mirë. Ambasadori amerikan analizon fushatën zgjedhore dhe reformën në drejtësi. E armia e Shqipërisë nuk do të jetë një situatë ku dikush të ndërton një shtëpi dhe ti thjesht hyn të jetosh. Nga Arben Duka, dy satira nga fushata, kush është në të vërtetë i marri, Rama apo Meta? Replika e GFI, konvencione dhe pyetje, jemi të varfër apo jemi të vjedhur? Disa shifre për të kuptuar për tej propagandës dhe alibive. Vetëm në dekadën e fundit private kanë zier rreth 9 milion ton naft nga rezervat tona non toksore. Çfarë do ndodhte nëse kjo do të ishte menaxhuar nga shteti? Grafiku, nis me dializën, si do të vijoj vaksinimi për pacientët me sëmundje kronike. Nga Jorgo Mandili, nëse doni të shihni ylberin, duhet të pranoni shiun. Nga Dorian Koçi, vepra poetike e Manoli Blesit dhe Pjetër Budit janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Fjala në faqen e parë sjell titujt Lidhet marrveshja, Sputnik 5, një tjetër vaksinë më shumë. Miratohet marrveshja me rusët për të futur në Shqipëri sasi të konsiderueshme të vaksinës Sputnik 5, e cila duket se ka kaluar provat me sukses dhe pritet të porositet edhe nga vendet e Bashkimit Evropian. Shënimi i ditës se shkruar nga Platon Nesturi, titullohet Fushata e heshtur e policisë, goditje trafikut. Fushata, Rama, ne bëjmë atë që themi, opozita gënjen. Arben Tafaj, 25 prilli është dëshmi e fitore së opozitës. Në nënkryetari Partisë Agrare Ambientaliste, Arben Tafaj, në një intervistë për gazetën Fjala, komenton fushatën zgjedhore dhe pritshmëritë e opozitës. Nga Fationa Medini, padia kolektive, një nismë që ju jep zë konsumatorve. Suplementi ekonomie veçon shkrimin e Eduard Gjokutaj, premtimet për investimet të mëdha dhe monitorimi pakët i tyre nga publiku, janë titujt e faqen së parë të gazetës Fjala. Gazeta Sot në faqen e parë titujt, ambasadora Kim kërcënon politikën, parelemëron emra të rinë non grata për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thirrje shqiptarëve të mos votojnë kriminalët dhe Tom Doshin. Rama, i vetmi shqetësim për 25 prillin është blerja e votave nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Duhet ta zvoglojmë si parti, japse nuk dalë në debat me Bashën. Ilir Metës, i shpërbëhet Lëvizja Socialiste për Integrim në Vlorë. Pas zgjedhjes jashtë loje të Luan Ramës, presidenti në panikë edhe nga shitja e komisionerëve. Vasili dhe mediat e Metës thirrje elektoratit të mos votojë Luan Ramën. Pas kandidatëve për deputet, Komisioni Gjendor i Zgjedhjeve fut në skaner edhe këshillat bashkiak për lidhje me krimin. 83 emra të larguar gjatë vitit 2020. Fondi Monetar Ndërkombëtar ndryshon parashikimet për rritjen ekonomike të Shqipërisë. Pritet të shkojë 5.5% gjatë vitit 2021. Struktura e posaçme antikorrupsion vë në funksion pajisjen e përgjimit. Ja si do të monitorohen telefonata dhe bisedat në internet të zyrtarve dhe bozve të krimit. Luzim Basha, politikanët e korruptuar dhe kokat e krimit nuk janë dëshkuar. 25 prilli, dita e çlirimit të drejtësisë. Hetuesit e Biros Kombëtare të Hetimeve nisin trajnimin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sinjal për të korruptuarit në Shqipëri. FBI Shqiptare drejt kompletimit. Kërcënohet Odisej Porodini, përplasje për zyrën që i është dhënë Komitetit Kombëtar të Veteranëve. Vullnetësinë në një rrëfim ndryshe, nga arsimimi, emigracioni dhe biznesi, te politika, vullneti pa hepur dhe vizioni për të ardhmen. Një koment nga Paneli Bardhi titullohet Luleta Bozo, lule në jetë, jetë edhe për politikën. Nga Piro Prifti, një skenar për të justifikuar humbje në opozitës. Nga Besi Bekteshi, patronati roman ose patronazhi shqiptar elektoral. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot.
Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ndëshkojmë ata që prishin zgjedhjet e 25 prillit. Intervista. Mesazh i fortë i ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Lulzim Basha do na fus në Bashkimin Evropian. A do kërkoj kreu i Partisë Demokratike hapjen e konferencës ndërqeveritare nëse humb zgjedhjet? Shënim. Si Raj Lir Meta shahmat në Vlorë. Thirrjet për Albin Kurtin nga Prishtina, tërhiqur nga zgjedhjet e 25 prillit dhe pranon ndihmën e Ramës, po dëmton marrëdhëniet me Shqipërinë. Rrëfehet gazetare që rrëmbyen nga ishi i dashuri në Tiranë, më mori zvarr. Ditari panjor i Enverit për ngjarjet e 81-shit. Ne pritëm në Shqipëri kryeministrin e Malit të Zi dhe Maqedonisë, kurse ai i Kosovës nuk vjen kotë në Begenisë. Kamero Baze bëtojt artikulli Ilir Meta nuk në tërpëron si president, por si banditi që do të prish zgjedhjet. Nga Skënder Minxhozi, na falni që u vram, do ju rrisim rrogat ama. Nga Dritan Hila, gabimi strategjik i Metës në Vlorë. Nga Agron Demi, a duhet vetëvendosja e Kosovës të bëj opozitë në Shqipëri? Antena brenda familjes, Bilushi i Metës shpreson nga premtimet e Bashës për shtypin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt Skandali, struktura e posaçme antikorrupsion nis hetimet, kërkon sekuestrimin e serverave të rilindjes. Prokuroria do bëjë një krahasim të serverave që disponon Partia Socialiste me ato të agjencisë që është përgjegjës për administrimin e portalit të Elbenia. Në rast se akuzat vërtetohen, atëre juristët shprehen se kemi të bëjmë një krim të mirëfill zgjedhor, si dhe shkelje të kushtetutës dhe privatsis në përmasat të mëdha. Armand Shkullaku, një prej drejtuesve të medias që publikoi skandalin, tregon se si arritën të shtinin në dorë serverin me të dhëna sensitive, ku nën vëzhgim për bindjen politike janë jo vetëm njerëz të thjeshtë, por dhe vetë prokurorë të strukturës posaçme antikorrupsion, apo agjent sekret të shërbimit informativ shtetëror, apo shefa krimesh. Yuri Kim, nëse doni ndryshim, bëjeni. 25 prilli është momenti. Mesazhi i qartë. Intervista ambasadores Shtetit të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim me gazetarin Lutfi Dervishi. Nëse doni ndryshimin, votoni ndryshimin. Nëse doni kriminal, votoni për kriminal. Por ajo që bëni duhet të përputhet me atë që thoni se doni. Takimet Basha, ja si do realizojmë pagën minimale 360.000 lekë. Pas 25 prillit do e bëjmë taksën e 6-9%. Ajo që do i kërkojmë si përmarrjes është që në shkëmbim të një klime të re biznesi, ajo të dakordsohet që fitimi të ndahet. Kokaina në Durrës, gjykata lënë në burg Erion Petin dhe Klajdi Zibrakun. Ide, genocidi, memorandumi dhe antimemorandumi Akademisë Serbe, shkruan në Demni Mani. Progresi, shkencëtarët, inteligjenca artificiale nuk përbën një kërcënim eksistencial për njerëzimin. Nga mapo.al i botohet artikulli Pun, jo gjumë, e ktheu i Elbenia në Irilindja. Paralajmërimi, Greqia një Kosovën, Server dhe Philips ndezin Beogradin. Nga Mariana Masukato, komenti, kapitalizmi nuk do të në shpëtoj nga COVID-19. Krimet e komunizmit, dëshmia, një dit në spaq ishte si një dit në ferë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, premtimi i Bashës. Qeveria e re pas 25 prillit do ketë fytyrën e të rinjve. Shtyllat e planit ton, integrimi, pagat dhe punësimi. Intervista e presidentit nga Vlora. Grupi kriminal i prekjes së votës në Vlorë drejtohet nga Gjiknuri dhe Qendro. Nuk do ketë shans të përsëritet Dibra. Ka dy institucione që nuk tunden, populli dhe presidenti i Republikës. Meta para Shqipërisë nuk pyet as për fëmijët e tij. Lëvizja socialiste për integrim kthen vëmendje nga familja, në fushat mysafir që vinë me zemër, kryemadhi, 25 prilli, uragani i votave për ndryshim. Zyrtare, pas kinezës, qeveria blen vaksinën ruse, marveshja mbetet sekrete, firmos braqe. Një opinion nga Andi Bushati, ban titullin të gjithë fajin patronajistove. Nga Iqmet Zane, ndotja e mjedisit si prolog dhe epilogin ndotjes nga rilindja Rama. Mediat greke, kryeministri Rama nuk sheh ndjenjat pro-turke dhe marrëdhënien e veçantë me Erdogan. Reagimet, Petit Vasili nga Vlora, Lëvizja Socialiste për Integrim merr 3 mandate në këtë qark. Muslimi, fuqia e Lëvizjes Socialiste për Integrim është rinia. Një kryebashkiak me nder me thonë si velie që bledhe shëndezhon artistët, 3.54 milion lekë në pandemi. Rëfimi Kolec Trabojinit, fjalët e fundit me Avzinelën në burg, janë të më marrë në etosi, ka gjasë për shkrimet.
janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale në faqen e parë titujt Negociata dhe aeroporte elektorale. Ky është titulli i një shkrimi nga Soedela Balliu, ku ndër të tjerat thuhet: si një nga pikat më të forta të fushatës së tij elektorale, Kreu i Partisë Demokratike ka vendosur një afat për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Kjo sipas Bashës do të ndodhë në 100 ditët e para të qeverisjes. Kryeministri Rama premton të bëjë realitet ndërtimin e 4 aeroporteve dhe porteve, si pjesë e punëve që kërkon të çojë përpara në mandatin e tretë. Basti elektoral për të dy liderët është i lartë, si për të çuar përpara një proces të gjatë të lodhshëm, nisur prej më shumë se 2 dekadash. Ashtu dhe për ndërtimin e veprave madhore si aeroportet, ku vetëm ai Kuksit mori 4 vite për të bërë realitet. Qeveria blen vaksinën ruse, marrëveshja mbetet sekrete, marrëveshja nuk do të publikohet në asnjë website të institucioneve. Përplasje me armë në Mamuras, dy policët u plagosën nga kolegu. Policia e Kurbinit ka informuar zyrtarisht për ngjarjen. Nga Bjorn Kamberi botohet analiza fushate e opozitës si Janus i Romak. Nga Shpend Gashi, bilanci i partisë në thirrjen Rama Mosik. Libri Politika si ide e Valentina Leskaj. Tani është koha për të rihapur kampuset universitare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, bilet për Europën. Kupa ndez aksin Durrës-Shkodër. Vllaznia pret Laçin, Bërdariç presion portierit. Sherri i bindur që do t'i shënojmë. Memeli sfidon Teutën, asgjë për të humbur. Skënderbeu synon finalen. Paris Saint-Germain feston me humbje. Bayernit i ikën trajneri pas eliminimit. Flik paralajmëron divorcin në fund të sezonit. Mateus do të largohet, e vendosi që para ndeshjes. Talentet në shitje, ja manovrat e Tirana. Klubi vendos çmimin dysheme për të rinj. Asnjë nuk ikën në më pak se 300.000 euro. Doktor Albana Daka, futboll në Ramazan, flet mjekja, ja çfarë duhet të bëjnë lojtarët në agjerim. Dëmtimet, syri i keq, Mala dhe Hasani me probleme. Pra pas skena, Dinamo Korabi, si nisi Sherri që në hotel. Moshat, shenkolli pa frena, Teuta me Raratin. Titulli i të kuqve, Partizani kampion, bën ligje në volejbol. Çerek finale, data dhe hoteli, Reali sfidon mallkimin Titanic. Juventus, pra pas skena, Allegri këshilloj Anjelin, hiqe qafe Ronaldon. Milan, Ibra pezullohet një takim, Donnarumma e Çalha te Zonja, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Në pjesën tjetër të emisionit ton, në kuadër të fushatës elektorale të zgjedhjeve të 25 prillit, do të jetë i ftuar Igli Cara. Ai kandidon në numrin 7 në listën e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim të Qarkut Durrës. Do thoja të regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe pastaj rikthehemi në këndin tonë të intervistës.